grumbullonim dhe të mos humbisim asnjë lloj materiali. Në vitin 2006, këtu u mendua ta transportonim nga kati i parë, në këtë kat ju bë një shtesë dhe në një sallë më të madhe, sepse edhe ajo materiali që kishim tashi në dispozicion, u konceptua krejt ndryshe dhe e ndavëm si pas problemeve që kishte shkolla. Ndër kryesoret, unë do të thosha që ne kemi ndjekur një rrugë që nga viti 1920 me 2 centat e para deri në vitin 60 që u qel shkolla, po arsimi filloi në Shqip në qytetin e Sarandës, që nuk numëronte më shumë se 1200 banor. Pastaj kemi një stend për Asantasinin, emrin e të cilit mban me nder kjo shkollë, është një personalitet i rilindjes kombëtare, dhe pastaj fillon gjithë periudha e shkollës. Kemi kapur periudhën e viteve 60-69, pastaj 69-75 ju bëri organizimin shkollës, u futën komponenci që ishte puna prodhuese dhe edukimi ushtarak, të cilat kanë nga një stend më vete, aksionet kanë një stend më vete. Periudha e forcimit cilëshkor të shkollës të vitet 80, ku shkolla jonë pati suksese shumë të dukshme në arenën kombëtare, me olimpiada, me konkurse, të tjera shpasqyrojnë më vonë. Dhe deri në ditët e sotme. Të ndalem të ky investimi ditëve të sotme, sa e vështirë ishte grumbullimi i të gjithë materialit, dhe pastaj si ndodhi që u realizua ky muzej që ne shohim tani kaq të mirë dhe të bukur, kaq të materiale. Patëm një vizion të qartë, nuk kishim eksperiencë, po koha na mësoi që të mbledhim për shembull dhe të gjurmonim çdo gjë të vjetër. Të mbledhim fotografit e nxënësve, të cilat i kemi dhënë, i kemi vendosur në para albume, fotografit e kolektivave të mësuesve, fotografit e veprimtarive të ndryshme. Sot, ky muze mban në arkivin e tia 11.000 fotografi. Është një shumë e madhe. Si që shkoni edhe këtu nga lartë, këtu janë me 10 kupa, janë medaljet e shkollës që ka marrë disa prejtyre. Këtu janë librat e nxënësve që kemi mundësi të takojmë, të kemi dhe të ftuarin tjetër, Angela. Kanë botuar ata, si grupe e nxënësve. Janë librat e mësuesve, midis tyre ka profesor, doktor, shkencëtar, këtu ka edhe ministra nga kjo shkollë, po të gjitha janë pasqyruar. Do doja me profesorin të ndanim dhe një moment tjetër për para se të shkonim tek regjisori. Ajo që po diskutonim së bashku pak minuta më parë, ishte realizimi i të gjithë këti projekti, financimi i tij, më saktë një minutash të shkurtër ta përmbledhim, sepse është interesante që janë vetë ish nxënës që sot kanë marrë drejtime të ndryshme, të cilët kanë kontribuar jo vetëm me materiale në duar, me kujtime, por edhe nga ana financiare kanë kontribuar për të sjell në këtë gjendje. Në fillim fare ne patëm ndihmën e bashkisë që bëri standat edhe këto të tjerat. Po tashti kohët e fundit e ky rinovimi 3-vjeçar që i bëm tashti bashkë me dokumentarin që do t'ju flasë dhe regjizori u financua komplet nga nxënësit. Për shembull, kjo vepër arti është bler nga një ish nxënësit ton, nga një nxënësit ton. Po ashtu statuja e Asantasinit, shtrimi me parket, ndriçimi, janë me dhjetra, nuk dua të ndaj asnjëri. Pra janë gjithë investime tyre. Po neve, të gjitha ta i kemi falenderuar në një takim të veçantë që ka organizuar bashkia, i ka falenderuar të gjitha ta. Dhe gjithashtu atje ka një tabel, ku ne kemi shkruar si ai që ka dhënë 10.000 lekë, si ai që ka dhënë 50.000. Unë kam dhe një të fundit me ju. Për gjithë ata ish nxënës apo qytetar që duan ta vizitojnë muzeun, kur mund ta gjejnë të hapur? Si është i aksesueshëm ky muze? Kjo është një pyetje pak kështu që s'më takon mua se unë jam ekzekutiv tash i shkollës. Jo, pra e sa dini. Unë kam 22 vjet që kam dalë në pension, kam marrë përsipër që ta rinovoj dhe një herë dhe me të vërtet u shtua shumë me relike të jashtëzakonshme tash kjo. Neve kemi kërkuar dhe bashkia ka pranuar që ky të jetë një aset i vizitueshëm, sepse kanë ardhur të huaj grupe arsimtare që atje nxënësish dhe janë habitur kur e kanë parë. Kjo është në dorën e atyre, se si do të organizojnë atë. Angela, tani, ne dy kërkesa kemi shumë të rëndësishme për profesorin për para se të në largohet, të lutëm. Një prej tyre është, a ka patur, ja, në largove,
Andrila. Po ta kishim pyetur pak, a ka patur në një nxënës në historinë e gjimnazit? A ka patur në një nxënës në historinë e gjimnazit që ka qenë në politik, që ka patur një lloj ndikimi? Si sheh sot këta nxënës? Se u ndalën vetëm aty, veprën e artit përpara nuk e kemi parë dot. A ka patur në një që edhe mund ta kritikojë, se ka një pyetje, a ka patur ndonjë ish nxënës nga kjo shkollë që sot është politikan dhe ka fuqi të tjera nduar? Shiko, kanë dalë edhe deputet, po. Kanë dalë kryetar bashkis, po. Kanë dalë edhe ministër. Po. Kush janë ta? Ka patur një interes aktuar ndër kësaj shkolle në momentin që ata kur kanë ardhur këtu, ata kanë ardhur këtu si ish nxënës, nuk kanë ardhur me petkun e politikanit. Edhe këtë e kemi bërë neve. I keni kritikuar apo? Po ta shikoni edhe në dokumentar, unë e kam shprehur. Un kam qenë drejtori në vitet 92 në vitet 92. Që kanë ardhur vetëm se ishtë dhe nësë këtu? Po, i kam këtuar unë të gjitha krahët e politikës për të kuptuar që arsimi ishtë një prioritet kombëtar dhe duhet të përpiqemi të gjithë. Dhe ata rinë akoma okay. Për para nesh gati tu. Okay.